Të nderuar dhe të respektuar vëllezër besimtar, është fat, privilegj dhe nder i madh për njerëzimin në përgjithësi dhe për besimtarët në veçanti që Kurani ka zbrit në jetën e kësaj bote si udhërrëfyes për të gjithë ato mendje të cilat dojnë me njoft të vërtetën dhe dojnë me pasu dhe me kuptu qëllimin e jetës në jetën e kësaj bote. Kurani është këshilluesi më besnik që mund ta njeh njeriu. Është shoqëruesi i pandashëm në të gjitha etapat në për cilat kalon njeriu në jetën e kësaj bote. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër besimtar, duke pas parasysh vlerën dhe rëndësinë që e ka Kurani famëlart, edhe sot me lejen e Zotit të Madhërisëm dëshiroj me i thanë një 2-3 çështje që mendoj se janë të rëndësishme. Të ndershëm vëllezër besimtar, sado që të bën përpjekje njerëzimi me kuptu dhe me sqaru Kurani Kerimin, përsëri do të mbetet një fushë e madhe e pasqarune. Edhe sikur të gjithë dronjit e kësaj bote të shndrohen në lapsa dhe detrat të shndrohen në ngjyrë, nuk do të mundin kur me sqaru dhe me e përfundu në sqarim librin Allahut Azza wa Jall. Kjo nuk është fjala imja dhe konstatimi im. Këtë fjalë po e thot Zoti i Madhërisëm Kur'an për Kur'anin famëlart. Në suratul Kahf Zoti i Madhërisëm e thot këtë ajet. Thot thuaj njerëzve, edhe sikurse detra të shndrohen në ngjyra dhe drunjt në lapsa nuk kanë me mujt kur me i përfundu fjalët e Zotit të Madhërisëm. Sepse janë fjalë të sakta, të mëdhaja dhe përshkruajnë dimensionin real të jetës. Vëllezër të dashur, sado që të mundohet njeriu në këtë dunja me mbizotru këtë jetë, përsëri është i mangë njeriu. Ne po flasmi për në tokë, por një Zot e di çka ndodh në detra. Ne po flasmi për planetin tokë, por harrojmë se ekzistojnë planete tjera që njeriu nuk ka fare njohuri për ta. Dhe sot kur po flasmi të dashur vëllezër, edhe me gjitha këto të arritura që i ka njeriu, që i ka arrit njeriu, hala bota nuk ka panoramë të saktë të kozmosit. Hala nuk e din ky njeri sa është i madh ky kozmos. E Allahu na than Kur'anin për çdo ditë e zgjeroj, që në kupton se njeriu është i paaft me i kuptu për masat e kozmosit në përgjithësi. Por është përgjegjës për një pjesë të jetës në tokë, ndërsa për çështje tjera nuk jep llogari njeriu. Pra e shohmi diellin prej tokës, na rrezon e askush për neve se din sakt se sa është i madh dielli. Për njerëzve fjalë, edhe pse është milione herë më e madh se toka. E shohmi hanën që shëndrit, nga njerë banë si drapën, nga njerë i honë, nga njerë kujdi qka, ne shohmi pej tokës sa bukur e zbukuron qiellin, por askush për neve nuk i di për masat e saj përveç Rabbul Aleminit. Ne i shohmi yjet, dhe ala askush nuk e din se sa miliarda yje janë jetën se bote. A se cili yll është me miliarda herë më i madh se sa toka ku jetojmë ne. Dhe Allahu ka folë gjatë Kur'an për shtem tjetër. Pra të dashur vëllezër, njeriu nuk ka aftësi të mjaftueshme për me sqaru dhe për me dalë në fund librit të Allahut Azza wa Jall. Mi po ky libër që kemi në mesin tonë, që quhet Kur'an, ky na shërben me rujt njeriu dhe me kursy njeriu dhe me udhëzu njeriu në jetën e bote, që ai të jeton i dinitet shumë, që të jeton krenar, të jeton i qetë, pa brenga, dhe ta din fatin e tij në botën e përjetshme. Por ndryshe për pjesën tjetër të shkencës, të zbulimit, nuk është çështje e njeriu, sepse është e pamundur me kuptu se çka po flet Zoti i Madhërisëm për krijesa tjera të cilat nuk janë në mesin tonë. Të dashur vëllezër, ku e kemi fjalën te Kurani famëlart. Njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë thujt Sem'an. E transmeton një hadith shumë interesant në lidhje me Kur'anin dhe jetën. Edhe nëse kemi kuptuar në këtë hadith që ta shpjegojmë tash,
kena me kuptu rëndësinë e Kuranit në jetën e kësaj bote. Thot ky Sem'ani, në ditë prej ditëve, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një farë forme e vizatoi hartën e jetës. Edhe na tha, ju njerëz, Zoti i Madhërisht e ka dhënë një shembull. Çfarë shembulli tham ja Rasulullah? Tha, ka dhënë një shembull të një rruge të drejtë. Rrugë e drejtë. Në ansore të rrugës mure. Mrena mureve dyer. Edhe në fillim të rrugës një thirs dhe mbi rrugë një thirs tjetër. Tham ja Rasulullah, çka është kjo rrugë që po e përmend ti? Kush janë muret e kësaj rruge që po i përmend? Çka janë këto dyer që po i përmend mrena mureve? Dhe kush është ky thirs që thirr në fillim të rrugës? Dhe kush është ai thirrsi tjetër që thirr mbi rrugë? Nga nalt. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, rruga është Islami. Muret e kësaj rruge janë ligjet e Zotit të Madhërisht. Dyert mbrana këtyre mureve janë dyert e të keqës ku njeriu mund me hy mbrana dhe mos kthehet rrugën e duhur. Në thirrsi në fillim të rrugës është Kurani famëlart. I si thot njerëz, o ju njerëz, istaqimu, hesni në rrugën e drejtë, hyni në këtë rrugë të sigurt të jetës. Kurse thirrsi mbi rrugë, ta është një zan që vjen prej Zotit Madhërisht dhe trazon zemrën dhe ndjenën e njeriu. Kush ja ka mbyll dyert atij zani, ai s'ka me pa të vërtetën. E kush ja ka çel dyert atij udhëzimi, ai ka me pa të vërtetën. Vëllezër të dashur, shumë thjesht. Jeta është e tillë. Jeta kësaj bote është nikahje. Nuk ka mundësi, është rrugë me nikahje, që nuk kupton se s'kthehet më prapë. Dhe në këtë dunja për me kuptu të vërtetën, që njeriu mos merrshit, duhet me pas mure, duhet me pas pengesa. E pengesat janë ligje e Zotit Madhërisht që dojnë me kursy njeriu. Me kursy njeriu pe devijimeve të kësaj bote. E tha pejgamberi alayhis salam, kur njeriu don me i çel çato dyr, dhe më ka thonë hadith, thot dyr me perde të lehta. Thot kur të afrohet njeriu me çel derën, thot thirrsi, thot mos e hapa derë, sepse po hyn e mrana, ke me dal për trakës sakt. Pasuajt janë mëdhaja. E kush është ky thirrs? Tha Kurani famëlar, që thot njeriu kujdes. Kujdes në jetën e kësaj bote çor sakakat e jetës. Sepse po bën e hynën çor sakak të jetës, ndoshta kimë kalu 20 vjet, 50 vjet jetës në rrugë gabune. E 50 vjet me në rrugë gabune është vështirë me përmisu jetën më. Aja kthehet në përgjithësi. E tha thirrsi nalt është një zan që vjen prej Zotit Madhërisht që ka mirë në zemrën e njeriu. Të dashur vëllezër, nuk ka njeri në këtë dunja që Allahu se ka lanë sinjalin e të mirës në zemër. Mi po ky sinjal i të mirës ka mundësi mu dopsu, ka mundësi mu mbulu krejt, edhe pasaj njeriu devijon. Elementet e kësaj bote devijojnë njeriu. Çato dyert që i çel njeriu në jetën e kësaj bote, çato çorsakake çel me një derë të thjeshtë dhe hyn, pastaj largohen e distancojnë për të vërtetës. E kjo është Kurani i Kerimit të dashur vëllezër që e ka sqaruar jetën këtë mënyrë. I ka treguar njeriu cila është rruga e jetës. Cilët janë murët, ligjet që do të më të mbrojë ty prej devijimeve të bote. Dhe cila thirrja më e bukur që ka ardhur për ty, thirrja e Zotit të Madhërisht. Ai që ka përgjigjë Allahut, por mes librit të shenjtë, ai hes në trakun e sigurt të jetës. Dhe jeta në ditë për ditëve i kthehet në shpërblim, sepse ka hes në rrugën e duhur, kurse të tjerë të cilët kanë trokit në për dyrë të tjera, kanë qel dyrë mrena ligjeve të Zotit Madhërisht, të tillët vëllezër të dashur kanë me gjej kartën e jetës. E Kurani do të jetë dëshmitar i ashpër për ta. Vëllezër të dashur, nëse dora mja po hajrin këtij libri, na do të me pyet këtë libër për jetën tonë. Nuk mjafton me qenë musliman dhe me besu Kuranin, e ti kur se ke lexu Kuranin. Kur nuk e di çka ka thonë Allahu në Kuran tyje. S'mjafton.
Sepse s'keme njoft jetën mirë nëse ti se lexon Kur'anin e Kerimin dhe nëse nuk e pyet Kur'anin e Kerimin për çështjet e jetës. Merrni në moment të dashur vëllezër, vetëm në surën e parë në Kur'an, në surën Bekare, janë 1000 ligje, janë 1000 nene, janë 1000 harame dhe 1000 halale. Kjo libri Allahut Azza wa Jall, që ty ta sqaron, ty do më të mbrojt për të keqës, dhe më të kallëzu shka rruga drejt. Ai i cili përmbahet Kur'ani i Kerimit, ai s'ka me dështu në këtë jetë pas në botën tjetër. Mos tutën ata cilët këtë dunja kanë punu me Kur'an. Sepse ardhmja ka me kanë më mirë se jeta kësaj bote, sa do që të të mirë. Se s'ka me pas frikë për ta. Sepse vetëmja rrugë, i vetëmi libër i cili sqaron trajektorën në përse në hes njeriu, është Kur'ani familjartë. Prandaj qindra jete, mia jete në Kur'an kanë zbrit për ty dhe për mua të dashur vëllezër, që të na shpjegojnë çka është e vërteta e çka e pa vërteta. Keni pa në jetën e kësaj bote lloj teorie që flet për jetën. Dhe mashtrohen njerëz bavankia, një shekull mashtrohen njerëz. Mas një shekull i vjen një brazeri thot krejt çka kanë folë kon gabim. Po suni çojna ma ata mi thon kthenu dhe përmirëson jetën. E di son njeri ka shku në botën tjetër me ide të komunizmit. E ka shkatruar jetën. Ka shku te Zoti pa besim. S'kthehet më. Sunë kthena mi thon ktheu përmirësov se gabim ka qenë kjo teori. Prandaj të dashur vëllezër, ky është libër i saktë dhe është transmetuar në ditë për ditëve prej njënit për shokëve të pejgamberit. E kanë thujt Ebu Umam el-Bahili. Thot i tham ja Rasulullah, vazhdo dhe këshillona. Vazhdo dhe këshillona. Tha nuk ka këshillues më të madh se Kurani. Dhe nuk ka këshillues se vëllezërit e dashur janë dy burime ku këshillohet njëri në këtë dunjë. Janë shumë të fuqishme. Njëri është në vazhdimsi, e tjetri është vetëm një herë. Cili është në vazhdimsi? Kurani i Kerimi. Në baza ditore të këshillon. Po s'morë mësim, e humbe. E humbe ditën, e humbe javën, e humbe muajin, edhe në fund e humbe jetën. Dhe është një moment tjetër ku na ka porosit pejgamberi, ka thonë edhe që aty kush s'merr mësim s'ka ma, kush i ban dobi atij personi. Kush? Ka thonë momenti kur ta nshojmë njërin në varr. S'ka këshillues në heshtje më i mirë se sa me pa njërin e vdekt. Ai s'flet, ama ka shumë mesazhe të mëdha për neve. Na e kapim çish duhem, ata butin, ajo mbrana ta. Ai s'flet. Ama atë shumë ka mesazhe për neve sa që i lexojnë vetëm njerëz të meqëm. Çish është e mund shumë vëllezër deri pranë me kanë mirë, shnosh e nesër më trotullu njerëz që kanë qefa. Kjo jeta. Tha Rasulullahi, kush s'merr mësim për këto dy gjëra, për Kurani i Kerimit në vazhdimsi që flet, dhe prej të vdekurit që s'flet, thotë këtë zemër më nuk e drejton askush përveç zjarmit i xhenemit. Dhe kemi ardhur në një situatë të dashur vëllezër, se do të flasim në një temë tjetër, dhe është për çudit kjo punë. Shkojmë i varros me njerëz sikur me kanë ndarso. Kërkuj si shkon mendja me mendu që një ditë ki me kanë vend të but. Më e keqe është kur ti ndash prej safit si a fal xhenazën. Çka po mendon ti? S'kemi harç aty? Çat vend? E di që kemi përjetu këtë goditje nëse në ndami për safit s'ta falmi xhenazën. Edhe kanë më të pyet Allahu xhalla wala pse s'ta falin njerë xhenazën dy vjet. Atëherë kemi kalkuluar mirë fatin tanë. Qysh janë nda për tjerë me këtë dunja, kanë më nda tjerë për tjerë. Se kam temën këtu, se kam e folë në gjatë për këtë punë. Po e kam fjallën të këshilla vëllezër. Keni pasa çfarë mesazhin heshte në jep xhenazja. Dhe çfarë mesazhin heshte të aborri. Te i dje i madh i fuqishëm ku e diçka, me ndikim morator, me dije pa dije i pushtetshëm, por 100 sekondit del për se bote pa vlerë iq. Dhe kejtë vërdalli si dhe argumente jetës dhe mirët në përgjësi para Rabbul Aleminit. E në gjallë nuk ma mësim. Pra vëllezërit e dashur, janë dy këshilla në jetën e kësaj bote. Më rëndësishme është Kurani i Kerimi.
që na flet në detaje për jetën. Andaj e jona është ti mbështetemi ti libri, të lexojmë dhe të kuptojmë sa më shumë për ti libri dhe të respektojmë në jetën e bote në mënyrë që të bëhet argument të yni për botën e përjetshme. Është pasaporta jonë me cilën kemë rrugtuar në ahiret. Është pasaporta jonë me cilën kemë rrugtuar në ahiret. Është libri Allahu xhallahu ala. Dhe unë këtu për përfundoj për shakos me vazhdu inshallah gjumon tjetër. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.